Komisioni organizoi dhe zhvilloi procedurat e votimit në përputhjet plot me nenin 60.4 e rregullores kuvendit. Në përfundim të procesit votimit, Komisioni votimit zhvilloi procedurën për numërimin, vlerësimin e fletëve të votimit dhe nxjerrjen e rezultatit. Mbas pasqyrimit të të dhënave respektive, mbi bazën e numërimit të fletë votimit, Komisioni i votimit shpall publikisht rezultatin e votimit sipas të dhënave të mposhme. Në bazë të firmave të vendosura në listën përkatëse të deputetëve dhe numërimit të fletëve të votimit të gjetura në kuti, rezultoi se kanë marrë pjesë në votim 121 deputet. 19 deputet nuk morën pjesë në votim. Nga verifikimi i fletë votimi të përdorura, rezultoi fletë votimi të vlefshme 120 cop. Fletë votimi të pavlefshme 1 cop. Nga numërimi i votave për kandidatin rezultoi Zoti Gramoz Ruçi, vota pro 80, kundër 40, abstenim asnjë. Pra si çdo nga rezultati më sipër, Komisioni i votimit konkludon se në bazë të nenit 78.1 të Kushtetutës së Republikës, si dhe nenit 55.1 dhe nenit 6.2 të rregullores së kuvendit, Zoti Gramoz Ruçi zgjidhet kryetar i kuvendit. Komisioni i votimit i përbën nga antarë. Jurojmë suksese, Zotit Gramoz. Të nderuar deputet, më lejoni që në emrin tuaj të falenderoj komisionin për përmbushjen e detyrës caktuar nga kuvendi. Njëkohësisht, ftoj Zotin Gramoz Ruçi të marrë drejtimin e kuvendit Shqipërisë për legislaturën e 9, duke i uruar suksese.